Shpërthimi një bombule gazi ka sjell plagosjen e një 40 vjeçari banori lagjes 17 në Korçë. Ngjarja ndodhi rreth orës 14:30 minuta në banesën e shtetasit Klodian Gjoka, I cili në ato momente ka qenë banesën e tij në një lagje periferike. Nga shpërthimi 40 vjeçari ka psuar djegje trupore dhe ndodhet në spitalin e Korçës në kujdesin e mjekëve. Burimet pranë spitalit thanë se 40 vjeçari ndodhet në gjendje të stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. Burimet siguruara pranë grupit të hetimit bëjnë me di se ka pasur rrjedhje të gazit, çka ka shkaktuar edhe shpërthimin e fuqishëm të bombulës. Policia po heton për shkaqet e kësaj ngjarje. Nga shpërthimi dëmtimet në banesë kanë qenë të mëdha.